Albini kësaj dhe. S'ka mu këtu targa. Qyri mirë S'ka ma targa serbe, a? Më zbardhe ke këtu zgudhe ke kur jo he, qas jam. Hajde, kthi, kthi, kthi. Që... Që kamera këtu manastiri Banjskës, erdhëm. Qyre, qyre, më futja atje kamerën. Po, erdhëm. Se që kjo manastiri? Ha? Që të kanë orë ata me sulmu, apo? Po, more që të kësaj dhe, ke po kësaj të i kësaj. Po, që ne kanë i, Që të po, ja ka bu bishtin Gjurdi Albini. Bre ju rrit nera, hajde. Hajde në parking. Që të, që parkingin ku ki këtu? Për hajnë ko, që të, po. Hajde, ko. Që të për parkoj ma, ma mirë. Që të. Ah. Kështu si pik, pik strategjike, pa calila. Që more, që tu e ki Banjskën. Këtu është manastira? Po që kjo bac manastiri, edhe... Kështu si pikë ka pikë strategjike? A? Pikë strategjike ka se ti po, edhe vetë që e konë luftë? Po, pikë strategjike është tu, po edhe, edhe kjo veni ku u mbrojt Kosova pikërisht, nga djemtë tonë. Nga policia pas luftës? Pas, pas, Kosova pas luftës, kjo është veni ku janë mbrojt, u mbrojt Kosova. A tha na lonë me i mrena me këshyrë? Nuk e di, si më ka mrena, heq. A i vesme? Me rëndësi është... A, hajde, hajde, hajde. Dobar dan. Kako ste gospođe? Te kjo është manastiri Bal. A thua na lon me hi? Jo, e niva atë sërbin, tha, nuk është tha, ai murgu, ai farë... Po veç me vetë, a mund Prifti këtu, jo, s'o kërkush, e mbylli. Nuk mund, hajde, hajde. Jo, jo, se mbylli, që? Hajde. Jo, jo, se mbylli. Jo, ngri, ngri. Jo, s'o kërkush. Nuk lonë me hi. Se? A, po se të. Që po dhe? Manastir do 15 tjetër. Dhe në 3-4 minuta, po thot vizitat të janë. Dhe në 3-4 minuta? Dhe në 3. Po pas mi drejt për vizitë, se ora s'është 3 halo. Po nuk ka ka kërkush mrena. Pa të kërsos për mos po dalë kërkush. Jo, be, s'o kërkush. Hajde. Nuk e, nuk e besoj që jo, tha, s'o, s'o kërkush, tha, dhe në tonë. Dhe qëto muret e fortifikume bacalir, ku ka shumë. A? Ja, këto më konë dikush është, po s'po na lon me xhiru mrena. Qyre asaj dhe, xhirua nena i ka, ka ajo pjesa ne ka kanë ikë kësaj dhe që e këshin. Që ajo pjesa aty, që rruga. Që këne i kanë ikë, a? Që rruga aty përpjetë. Ka ajo e, qysh i thojnë aty? Ka qaj rruga, qaj rrethi i betunit. A mujnë që të me, nështë a onë që këtë derë që s'besoj? Po qaj, ja, mund është edhe me konë aty, s'ka kërkush te, për shef. Hajt që të para manastirit, Basalil, ti bëjë një, dy, tre pyetje, thash të veti se... Vallahi, që dhe Ti pi mbrojnë shumë, po... Hajde që një ku edhe Mimoza Kosori ka folë pak me Radojqiqit. Ta ka lidhe me... Afro kamera, mos është. Mimoza ka folë të atje, ajo ka folë të atje, të kanë ajnë me ta, kanë bo biznese, kanë bo miliardera, milionera me, me Radojqiqit. E sha thonë pak ma herët një nuse, ja... Jo, s'kom gjone me Mimozën, as me veven. Ka absolut heq. Ajo Mimoza edhe e vllaun e ka nuse, e ke po në... Pse nuse? E ke po në ato farë shtiklat në Amerikë. Qa kam lidhe unë me ta, s'kam atë kurrfarë lidhe. është me rëndësi, a Mimoza...